sot festohet dita e gjallicës. Në Bjeshkë të Krojt të Kuq janë mbledhur banorët e zonës dhe jo vetëm për të festuar. Po na ardh, unë rrin te rrugë ku marr këtu. E kuptoj. Ku marr profesë gjithmonë kena dalë këtu. Ne shlo kam Bjeshkë. Rezon tre kaptos. Kena dalë kemi kënaqësi si kemi dalë. Historia ne ka dëshon, po kush nuk e dëshon? Historia ne ka dëshon. Edhe nuk po na lakon në Shqipni se Bjeshkë. Jo, në ratë, aje për Shqipnisë, ka, se kjo beshë. Po Gjallisha është tu apëstuar se t'ishtë një ufarëshin, tu. Ma tepe ka përfestuar sejtë, edhe ne kanë apëstuar. Ufarëshin, tu, vyshin, tu, edhe shkoqin e përshin Gjallishin e gjithë sejtë. Po e brez pas brez janë festuar me dhanë, me gojdhana. Do me thane ka festuar gjoj me prekin, shtitën, për shatrat për ratë. Ju i nga jene? Nga Brekinja. Tradita ka qenë me po një kurban, edhe për arsyes që mos levize mali, dhe më thonë, mos kemi në dëmtimin pakti njerës në bujqësi, se këtu kur bje shqibje me rëbeshe dhe. Kjo është tradita, dhe më thonë, tradit pagane. Bashkia e Kuksit ka organizuar aktivitet si çdo vit për të promovuar Bjeshkët dhe turizmin malor. Festa e gjallicës është fest pagane e trashëguar brez pas brezi e që festohet kryesisht në fshatin Shtishën.